Gjatë procesit të planifikimit, ju e identifikoni punën që duhet të bëhet, kush do të bëja atë punë, sa kohë do të zhvillohet tërë kjo, kur do të ndodhin gjërat dhe sa do të kushtojë kjo. Po ashtu e planifikoni se si do të ekzekutoni projektin, për shembull si do të komunikoni, si do të menaxhoni ndryshimin dhe rrezikun dhe si do të asiguroni cilësinë. Të gjitha këto informata shkojnë në dokumente që bashkë e paraqesin planin e projektit. Ju mund të përdorni planin pasi të filloj puna në projekt, për të udhëhequr njerëzit që punojnë në projektin tuaj, për të përcjellur se si po shkon projekti, për të korrigjuar drejtimin e projektit nëse shfaqet nevoja, dhe për të komunikuar me anëtarët e ekipit dhe me menaxhmentin. Në këtë kapitull do t'i shohim komponentat e një plani të projektit, dhe me që orari i projektit është pjesa kryesore e planit tuaj, kapitulli tjetër i është kushtuar mënyrës se si të ndërtohet një orar. Plani i menaxhimit të projektit është dokumenti më i rëndësishëm në tërë metodologjinë e Institutit për Menaxhim të Projekteve, sepse ai udhëzon gjithçka që ndodh në projekt. A i përfshin të gjitha fushat e dijes që klasifikohen në PMI, pra integrimin, skopin, kohën, koston, cilësin, resurset njerëzore, komunikimet, rrezikun dhe prokurimin. Një pjesë e madhe e planit të menaxhimit të projektit është ajo që ju tregon se si ti trajtoni ndryshimet kur të shfaqen problemet. Plani i menaxhimit të projektit është koleksioni planeve tjera. Ai është një dokument, por zbërthehet në disa pjesë që quhen plane plotësuese. Është nga një plan plotësues për të gjitha fushat e dijes. Pra, plani i menaxhimit të skopit e përshkruan se si trajtohen ndryshimet e skopit, për shembull çka duhet të bëhet kur dikush duhet ta shtojë apo të heqë një veçori për një shërbim apo një produkt që e prodhon projekti juaj. Plani i menaxhimit të kërkesave e përshkruan se si do t'i mbledhni, si do t'i dokumentoni dhe si do t'i menaxhoni nevojat e aktorëve dhe si do t'i plotësoni ato nevoja me rezultatet e prishme të projektit. Plani i menaxhimit të orarit ju tregon se si të mirëni me ndryshimet në orar, siç janë afatet apo milestone-at e ndryshuar. Plani i menaxhimit të kostos ju tregon se si ta krijoni buxhetin dhe çka të bëni kur projekti juaj has në probleme monetare apo financiare. Plani i menaxhimit të cilësisë merret me problemet që mund të shfaqen kur një produkt nuk i jetëson standardet e klientit. Plani i përmirësimit të procesit ju tregon se si të ndryshoni proceset që po i përdorni për të ndërtuar produktin tuaj apo si ta bëni atë më të mirë. Plani i menaxhimit të resurseve njerëzore përdoret për të trajtuar ndryshimet në stafin tuaj dhe për të identifikuar dhe trajtuar nevojat shtesë të stafit dhe kufizimet që mund t'i keni në projektin tuaj specifik. Plani i menaxhimit të komunikimeve i liston të gjitha mënyrat me të cilat komunikoni me ekipin tuaj të projektit, pastaj me aktorët, me sponsorët dhe me kontaktet e rëndësishme në lidhje me projektin. Plani i menaxhimit të rreziqeve ka të bëjë me detajimin e të gjitha gjërave të këqija që mund të ndodhin dhe gjetjen në një plani për t'ju adresuar secili rrezik kur të ndodh dhe nëse ndodh. Plani i menaxhimit të prokurimit fokusohet në trajtimin e furnitorëve jashtë kompanisë suaj. Dhe plani i menaxhimit të aktorëve fokusohet në menaxhimin e pritjeve të të gjithë njerëzve që ndikohen nga projekti juaj. Pasi ta merrni dritën e gjelbërt për ta filluar planifikimin e projektit tuaj, gjëja e parë që e bëni është identifikimi i punës që duhet të bëhet. Një strukturë e zbërthimit të punës apo Work Breakdown Structure, shkurt WBS, është vegla që e përdorni për ta prerë punën e projektit në kafshatat të kapërdishme që të mund ta planifikoni, ta përcjellni dhe ta menaxhoni projektin në mënyrë efektive. Krijimi i një WBS-i e ndihmon projektin në disa mënyra. E para është më e lehtë të vlerësohet koha dhe kostoja për copa më të vogla të punës. E dyta është më lehtë t'ju caktohen detyra anëtarëve të ekipit
Dhe e treta, duke ndarë punën në pjesë më të vogla, ju ndërtoni pikat të kontrollimit në projektin tuaj që ju lejojnë ta matni progresin. Një WBS i përmban dy lloje të detyrave. Detyra përmbledhëse apo summary tasks dhe pakot të punës apo work packages. Së pari, detyrat përmbledhëse janë detyrat e nivelit të lartë që përmbledhin punën e projektit në ndonjë mënyrë. Detyrat përmbledhëse mund të përshkruajnë secilin proces të projektit, duke përfshirë për shembull planifikimin e panajirit, përgatitjen e materialeve, kryerjen e rregullimeve dhe në fund mbajtjen e panajirit. Numri i niveleve të detyrave përmbledhëse varet nga mallësia e projektit. Një numër i vogël i niveleve është me gjasë mjaft për një projekt të vogël. Ndërsa me një projekt të madh apo kompleks, siç është zhvillimi i një aeroplani të ri, mund të keni shumë nivele të detyrave përmbledhëse. Dhe së dyti, pakot e punës janë detyrat e nivelit më të ulët që i shprehin detajet e punës që duhet të bëhet. Në shembullin tonë, nën materialet përgatitore, pakot e punës do të përfshinin krijimin e materialeve të shitjes, krijimin e prezentimeve dhe printimin e materialeve. Struktura e zbërthimit të punës është qels për planifikimin e një projekti dhe për ta menaxhuar atë në mënyrë efektive. Tani që e kuptojmë se çka është një WBS dhe si është e strukturuar, ne do ta shohim se si ta ndërtojmë një të tillë. Në mësimin e kaluar e definuam se çka është një WBS apo një strukturë e zbërthimit të punës. Tash do ta shpjegojmë se si të ndërtohet ajo. Mënyra më e mirë për të ndërtuar një WBS është të filloni në maj dhe ta gjeni rrugën tuaj të poshtë. Kur themi maj, mendojmë nivelin më të lartë të punëve përmbledhëse. Për projekte më të mëdha, mund të punoni si ekip për të identifikuar nivelet më të larta të punëve apo detyrave përmbledhëse. Pastaj ekipi mund të ndahet në grupe më të vogla për të zbërthyer punën për të gjitha detyrat përmbledhëse. Në fund, të gjithë kthehen dhe së bashku i kontrollojnë rezultatet dhe i korrigjojnë çështjet eventuale. Filloni duke e përdorur formulimin e skopit dhe të rezultateve të pritshme për të identifikuar detyrat përmbledhëse të nivelit më të lartë. Për shembull, meqë skopi i panajirit të shitjeve e përfshin pjesëmarrjen në panajër dhe prodhim të materialeve të shitjes, ju shtoni detyra përmbledhëse për të mbuluar këto gjëra. Pastaj zvërtheni punën që e përbën secilën nga punët përmbledhëse. Kjo është pjesa ku janë të dobishme rezultatet e pritshme të ndërmjetme, që kemi përmendur më herët, për të identifikuar punët përmbledhëse të nivelit më të ulët dhe pakot e punës. Për shembull, projekti i shitjeve përfshinte rezultatet të pritshme për kontratat e nënshkruara. Shtoni punë për të përgatitur, negocuar dhe nënshkruar kontratat. Pyetja që mund ta bëni në këtë pikë është: sa zbërthim është i mjaftueshëm? Një çështje është që të zbërthehet puna e projektit për të përputhur me frekuencën e raporteve tuaja të statusit, ashtu që të keni progres të matshëm dhe punë të kryera për çdo raport të statusit. Praktika e përgjithshme që përdoret nga shumica e menaxherëve të projekteve është të synojnë për pakot të punëve që i marrin ndërmjet 8 dhe 80 orë për të kryer. Ju mund të përdorni testin VUS për të përcaktuar se a e keni zbërthyer punën tuaj në nivelin e duhur. Koha dhe kostoja mund të vlerësohen lehtë. Statusi mund të mbatet lehtë. Gjatësitë e punëve janë më të shkurtra se periudhat e raportimit dhe detajimi është në nivelin për të cilin mundeni dhe dëshironi ta menaxhoni. Pjesë të ndryshme të një projekti mund të kërkojnë nivele të ndryshme të zbërthimit. Një pjesë e projektit mund të përfshijë më shumë se një punë, kështu që ndani në tri nivele. Një pjesë tjetër e projektit është më e thjeshtë dhe mund t'ju duhen vetëm dy nivele. Në fund, mos u brengosni për organizimin fillestar të WBS-it tuaj, sepse ju mund t'a rishikoni atë edhe më vonë për t'a parë se a dëshironi ti e riregulloni punët apo jo. Tash që e keni ndërtuar një WBS,
ju duhet të siguroheni që ekipi juaj e kupton atë. Një emër i shkurtër në WBS zakonisht nuk mjafton për t'ju treguar njerëzve se çka pritet të bëjnë ata. Për t'u siguruar se ekipi juaj e di se çka duhet të bëjë, krijoni dokumente të pakove të punës që përshkruaj në detale punën e identifikuar në WBS. Niveli i detaleve që e përfshini në dokumentin e pakos së punës varet nga gjërat, si për shembull, sa është e njohur puna dhe ndoshta përvoja e personit që i është caktuar puna. Për shembull, një dokument i pakos së punës mund të përfshijë një listë kontrolluese të gjërave që duhet të bëhen, të cilat i ndihmojnë një personi me më pak përvojë që ta kuptojë detyrën e vet, mirëpo i njëjti shërben si përkujtues për një individ që ka më shumë përvojë. Ju nuk keni nevojë që ta përfshini secilën ngrimsë të detajit në dokumentin e pakos së punës. Nëse specifikat e punës janë përshkruar diku tjetër, ju mund t'i referoheni dokumentit tjetër që e përmban informacionin. Një dokument i pakos së punës bën më shumë se sa përshkrimi i punës. Ai e identifikon edhe se si e dini se puna është kryer dhe se a është kryer ajo si duhet apo jo. Për disa punë mund të përfshini edhe rezultatin përkatës të pritshëm dhe kriteret e suksesit në dokumentin e pakove të punës, për ndryshe shkruajni një përshkrim të asaj se çka do të keni kur të kryet puna dhe si duhet të duket ajo. Në fund, me siguri e keni kuptuar se ju, pra menaxheri i projektit, nuk dini mjaft për secilin aspekt të punës për të prodhuar këto përshkrime detaje për secilin punë. Prandaj pyesni njerëzit që ju ndihmuan të ndërtoni WBS-in, liderët e ekipeve për grupet që do të punojnë në projekt, apo edhe njerëz tjerë të mirë informuar për t'ju ndihmuar që t'i plotësoni detajet. Nëse i bëni detajet si duhet, ekipi juaj ka më shumë gjasa ta di saktësisht se çka duhet të bëjë. Ky proces përdoret për ta ndarë punën në aktivitete të cilat mund të vlerësohen. Disa nga veglat që përdoren në këtë proces janë dekompozimi, pra kjo do më thënë të miren pakot e punës të definuara në proceset e menaxhimit të skopit dhe të ndahen tutje në aktivitete të cilat mund të vlerësohen. Gjykimi i ekspertëve, ku ju e pyesni dikë që e ka bërë tashmë këtë më herët, që t'u ajap një opinion për atë se çfarë aktiviteti do të nevojitem për ta kryer punën. Dhe planifikimi rolling wave, kur planifikoni në këtë mënyrë, ju i dekompozoni vetëm aktivitetet për të cilat duhet të planifikoni sepse ato vijnë së shpejti. Gjithçka tjetër të planifikuar e lani në nivel të milestone-ove, derisa të afrohet koha kur t'i bëni ato gjëra. Projektet softuerike që përdorin metodologji agjile e përdorin një formë të rolling wave planning për të siguruar që gjithçka që nënshkruajnë në të vërtetë kryhet. Ata mund të përdorin tregime të përdoruesve apo user stories për një version të softuerit, ta ndërtojnë atë dhe ta dorëzojnë te klienti dhe pastaj të mbledhin kërkesa të tjera bazuar në idetë e përdoruesve pasi ata të kenë punuar me versionin e publikuar. WBS e identifikon punën që duhet ta bëjnë njerëzit për ta kryer një projekt, mirë po, ai nuk ju tregon se sa do të zgjas puna apo se kur mund të bëhet ajo. Për ta bërë këtë, duhet ta ktheni listën tuaj të punëve dhe detyrave në orar. Së pari vendosni detyrat në radhën e duhur sekuenciale, do me thënë duhet t'i specifikoni se cilat detyra duhet të kryen para se të mund të filloj një detyrë tjetër, cilat punë nisin apo kryen në të njëjtën kohë e kështu me radhë. Për shembull, nuk mund t'i vendosni prezentimet e shitjeve në kompjuter derisa prezentimet të jenë kryer dhe të punojnë si duhet. Për t'i vënë në radhë punët apo detyrat, ju i specifikoni varësitë që ndryshe njëjnë edhe si linqe apo lidhje ndërmjet detyrave në projektin tuaj. Lidhja më e zakonshme është finish to start, por mund të zgjedhni nga disa lloje të varësive siç do ta shohim më vonë. E dyta, duhet ta vlerësoni kohën që do ta marrë secila detyrë. Vlerësimet e kohëve që i krijoni për secilën detyrë dhe radha në të cilën ndodhin detyrat
e përcaktojnë se sa do të zgjasë i tërë projekti. Vlerësimet e arsyeshme janë qelës për ta kuptuar se kur mund të kryhet projekti. Ju duhet të vlerësoni sa më saktësisht që mundeni, sepse edhe nën vlerësimi, edhe mbi vlerësimi çojnë në problemet të projektit. E treta, duhet të identifikoni njerëzit në ekipin e projektit tuaj dhe t'ju caktoni detyra. Me orët e vlerësuara dhe njerëzit e caktuar për ta bërë punën, ju mund ta llogaritni kohëzgjatjen e një pune. Në fund, merrni parasysh kufizimet e tjera, siç janë afatet e fundit apo deadline-at. Nëse orari juaj fillestar nuk e bën saktësisht atë që e dëshironi, ju mund ta rregulloni atë në disa mënyra, qoftë duke provuar ta shkurtoni orarin, t'i zvogloni kostot apo t'ju caktoni detyra njerëzve të disponueshëm. Orari është njëri nga aspektet më të rëndësishme të projektit tuaj. Ai ju tregon se sa do të zgjasë projekti dhe kur ju nevojitet njerëzit që do ta bëjnë punën. Le të vazhdojmë me identifikimin e resurseve. Si menaxher i projektit, ju duhet ta kuptoni rolin dhe përgjegjësinë e secilit person në projekt. Po ashtu, anëtarët e ekipit tuaj duhet ta dinë hierarkinë apo zinxhirin komandues dhe ta kuptojnë rolin dhe përgjegjësitë e tyre personale brenda atij zinxhiri. Së pari, krijojeni një matricë të përgjegjësive. Matrica e përgjegjësive e detajon se kush mund të marrë apo aprovoj vendime, pastaj grupet që i kryejnë punët dhe cilat grupe duhet të konsultohen apo të informohen për ato se çka po ndodh. Matrica e përgjegjësive i përfshin 4 kategori të përgjegjësisë. R do të thonë se një grup është responsible apo përgjegjës për ta kryer punën. I do të thonë informim, që do të thonë se një grup merr informacion. C do me thënë se konsultoni me një grup për vendime, mirë po ata nuk japin logari për vendimin që është marrë. A është për accountable, pra logari dhënës, që do me thënë se grupi merë apo aprovon vendime dhe delegon punë. Pasta i shikojni matricën e përgjegjësive me akterët gjatë planifikimit dhe pastroni mosmarrveshjet eventuale para se të filloj puna. Nëse një pjesë e projektit tuaj nuk ka pronar, atëherë falni me akterët dhe sponsorin e projektit tuaj për t'i përcaktuar pronarët e zonave të ashtëshuajtura jetime. Nëse përdorni resurse nga organizata tjera, për shembull me outsourcing, me nënkontraktim dhe me marrëveshje partneriteti, atëherë dokumentoni në matricën e përgjegjësive se si kontribuojnë të gjitha këto grupe. Pastaj, krijojeni një diagram të organizimit të projektit që e tregon hierarkinë dhe strukturën e raportimit për njerëzit të përfshirë apo për ata që punojnë në projekt. Diagrami juaj i organizimit të projektit e identifikon zinxhirin komandues, ashtu që ta dini se me këtë të flisni nëse duhet ta eskaloni, pra ta përshkallëzoni një kërkesë apo një vendim. Pastaj identifikojeni tipin dhe numrin e anëtarëve të kualifikuar që i kërkon projekti. Matrica e aftësive apo e kualifikimeve është vegël që e përdorni për të përcaktuar këto kërkesa. Për të ndërtuar një matricë të aftësive, së pari shqyrtoni pakot tuaja të punës dhe identifikoni aftësitë që i kërkon pakoja. Pastaj krijojeni një matricë me punët e projektit tuaj në rreshta dhe aftësitë që ju duhen në përshtylla. E treta, tikoni kutit në matricë kur punët e kërkojnë një aftësi specifike. Numri i kutive të tikuara për një aftësi ju ndihmon të identifikoni se sa njerëz ju duhen me atë aftësi. E katërta, vlerësojeni kostën e punës së projektit. Për ta bërë këtë, caktojeni një normë tipike të pagesës për secilën aftësi. Pastaj shumëzojeni numrin e njerëzve me normën e pagesës, pra kjo pjesa këtu. Dhe kjo do t'u jap një vlerësim të kostos së punës për projektin. Tash e keni një ide të llojit dhe të numrit të anëtarëve të kualifikuar të ekipit që i kërkon projekti juaj, si dhe një vlerësim për kostot e punës. Pjesë e rëndësishme e planit të menaxhimit të resurseve njerëzore është plani i menaxhimit të stafit. Ai ju tregon gjithçka që ju nevojitet për të ndërtuar ekipin tuaj, për t'i mbajtur ata të motivuar dhe t'i menaxhoni për t'i zgjidhur konfliktet dhe që të kryhet puna. Janë një pjesë e këtij plani. Te pjesa nevojat e trajnimit,
Secilit antar të ekipit do t'i jepet një javë si periudhë e arritjes së tempos së punës, plus 3 ditë shtesë së trajnimit për çfarëdo teknologjie të re në projekt. Për secilin antar të ekipit do të bëhet vlerësimi i aftësive për të identifikuar kërkesa tjera eventuale të trajnimit. Te pjesa vlerësimi dhe shpërblimet, për të motivuar ekipin është vendosur një sistem i shpërblimeve. Secilit antar të ekipit do t'i jepet një bonus në fund të projektit prej 1000 eurosh, nëse projekti kryhet me kohë. Nëse plotësohen të gjitha standardet e kontrollit të cilësisë, atëherë secilit antar të ekipit do t'i jepen edhe nga 500 euro shtesë. Është edhe një bonus diskrecional prej 2500 eurosh në buxhet që mund të përdoret nga menaxheri i projektit për motivim shtesë. Te pjesa kriteret e lirimit nga projekti, secili antar i ekipit do të lirohet nga projekti në përputhje me orarin, por vetëm pas shqyrtimit nga ekipi shqyrtues për ta verifikuar se puna është kryer. Asnjë antar i ekipit nuk do të lirohet derisa të jenë inspektuar rezultatet e tij të pritshme dhe të jenë kaluar të gjitha procedurat e kontrollit të cilësisë. Vazhdojmë me ndërtimin e buxhetit të projektit. Shumica e projekteve në esencë varen nga parat, siç është bërja e tyre, ruajtja e tyre apo të paktën qëndrimi brenda sasisë së buxhetuar. Kostoja totale e projektit, do me thënë buxheti, është pothuajse gjithmonë me rëndësi. Si menaxher i projektit, ju e vlerësoni koston totale të projektit duke e llogaritur koston për ta kryer tërë punën. Në disa raste, atë buxhet ja prezentoni menaxhmentit dhe ata vendosin sa ka kuptim financiar projekti, mirë po në shumë raste, e merrni një kostë të synuar nga ekipi i menaxhmentit, pastaj është përgjegjësia juaja që ta gjeni se si ta planifikoni projektin që të rreni brenda atij buxheti. Tani që e kuptoni rolin tuaj në ndërtimin e buxhetit, është koha t'i hulumtoni kostot që e përbëjnë etiketën e çmimit të projektit. Së pari, kostot e punës janë zakonisht pjesë e madhe e kostos së projektit. Nëse punësoni furnizues apo kontraktor, shpenzimet e tyre shkojnë direkt në kostot tuaja të punës. Përfshirja e kostove të punonjësve është e rëndësishme, sepse ato kontribuojnë në atë se a ka kuptim financiar një projekt. Për punonjësit e përdorni koston bartëse, do me thënë pagat dhe përfitimet e punonjësit, të cilat mund t'i merrni nga departamenti juaj i resurseve njerëzore. Pastaj, projektet mund të përdorin edhe lloje tjera të resurseve që bazohen në kohë, siç janë pajisjet apo hapësira e zyrave që e merrni me qira. Përfshini në llogaritje tuaja edhe këto pajisje, edhe kostot tjera që bazohen në kohë. Lloji i tretë i kostove janë kostot materiale, siç është letra që e përdorni për të printuar materialet e shitjes apo materialet e ndërtimtarisë për një ndërtesë. Në fund siguroni të përfshini lloje të tjera të kostove shtesë që nuk bien në tri kategoritë më pashme. Për shembull, shpenzimet e udhëtimit, të trajnimit dhe tarifat e regjistrimit bien në këtë kategori gjithpërfshirëse. Parat janë gjithmonë faktor që duhet të merret parasysh në projekte. Të njëherë mund t'ju duhet t'a dini vetëm se a është etiketa e çmimit brenda buxhetit tuaj, e ndonjëherë duhet të tregoni se projekti i ofron përfitimet financiare që i pret organizata juaj. Secili projekt përballet me rreziqe. Nëse nuk e planifikoni se si do të mirreni me ta, ju përfundoni duke fikur zjarre, pra duke u marrë me probleme urgjente që mund t'i kushtojnë kohë dhe para projektit tuaj dhe të arrisin presionin ndaj njerëzve tuaj. Plani i menaxhimit të rrezikut është vegla që e përdorni për t'i planifikuar rreziqet që mund t'i hasni. Kur e keni si duhet planin e menaxhimit të rrezikut, ju tashmë keni vendosur se si të përgjigjeni kur rreziqet bëhen realitet, prandaj jeni gati të merrni vendime të informuara dhe të matura. Për të ndërtuar një plan të menaxhimit të rrezikut, së pari identifikoni rreziqet me të cilat ballafaqohet projekti juaj. Rreziqet për të cilat jeni të vetëdijshëm quhen të panjohura të njohura, siç janë fluturimet e anuluara apo dërgesat në adresë të gabuar.
Për t'ju ndihmuar që t'ja nisni, ja disa shembuj të gjërave që mund të paraqesin rrezik ndaj projekteve. Teknologjia mund të mos punojë në mënyrën se si pritet, të kushtojë më shumë se që prisni, apo të mos shfaqet kur ju duhet. Pastaj, antarët e ekipit që janë në zonat të ndryshme mund të arrisin rrezikun, si që janë vonesat për shkak të dallimeve të zonave kohore, komunikimi pa qartë për shkak të gjuhëve të ndryshme, apo dallimeve kulturore, dhe mungesa e punës ekipore, sepse antarët e largët e ekipit nuk mund të zhvillojnë marrëdhënie efektive të punës. Edhe mungesa e detaleve si që janë specifikat për rezultatet e prekshme, për datat e caktuara, apo se kush do të punojnë në projektin tuaj, mund të çojnë në gjithë çfarë lloj problemesh. Opsionet e kufizuara siç është nevoja për njerëz me aftësi të rralla, e rrisin po ashtu rrezikun, sepse nuk keni alternativa nëse shfaqet një problem. Punoni me secilin antar në ekipin tuaj për të identifikuar rreziqet. Flisni me ekspert nga pjesë të ndryshme të projektit për rreziqet që i parashohen ata. Pyesni njerëzit kryesor në projekt se çka mendojnë. Pyesni menaxherët e tjerë të projekteve për rreziqet nga projektet e gjashme. Pra, plotësojeni një formular të informacionit të rrezikut me gjithçka që deni për secilin rrezik që e identifikoni. Dokumentoni specifikat për rreziqet, për shembull cilat punë ndikohen, çfarë objektiva janë në rrezik, cilat janë pasojat e kështu me radhë. Ja edhe një shembull i listës që quhet regjistri i rreziqeve. Pra kjo e ka shtyllën e rreziqeve të identifikuara, të përgjigjeve potenciale dhe të shkaqeve rrënjë. Për shembull, një rrezik i identifikuar është rrëshqitja e tokës që shkaktohet nga zalli dhe fluri i rrallë në malin e afërt. Përgjigjet potenciale janë të vendoset barierë apo të gërmohet një hendek, ndërsa shkaqet rrënjë pra të identifikimit të këtij rreziku janë shqyrtimet e shënimeve gjeologjike, të cilat kanë gjetur dhe të rrallë. Gjashëm për rrezikun e dytë, errat e forta mund të çojnë në katastrofë nga shkëmbejnët, janë dy përgjigje potenciale, pra përforcimi i piketave të tendës apo marrja e pajisjeve që i rezistojnë motit, dërsa shkaqet rrënjë janë se shërbimi kombëtar i motit parashikon gjasë prej 35% të errave të forta. Dhe gjashëm janë menaxhuar dhe analizuar edhe dy rreziqet tjera që janë në listë. Deri tash kemi folur për identifikimin e rreziqeve që mund t'i parashikojmë, por çka bëni për rreziqet që nuk mund t'i parashikoni? Këto quhen të panjohurat e panjohura dhe vijnë si rreziqe nga situata që janë kaq jashtë kësaj bote sa që juve nuk ju ndodhin kurrë. Për shembull, parashpikje së kompjuterit personal, prodhuesit e makinave të shkrimit me gjas nuk i kanë paraparë rreziqet ndaj biznesit të tyre. Me që ju nuk mund të identifikoni këto rreziqe, ato i trajtoni duke ndarë anash fonde për emergjenca për të marrë me to, si që është posedimi i polisës së sigurimit. Fondet e emergjencave, pra contingency funds, janë metodë që përdoret zakonisht për të përgjigjur rreziqeve të vogla dhe rreziqeve të tipit të panjohura të panjohura, të cilat nuk mund të parashehni. Pyetja është se sa para do të duhet të ndani anash. Shumë kompanie përdorin një përqindje të buxhetit të projektit, por përqindja e përdorur zakonisht bazohet në përvojën e kaluar. Tash që i keni identifikuar rreziqet me të cilat mund të përballet projekti juaj, ju duhet t'i vlerësoni këto rreziqe dhe ta përcaktoni se si planifikoni t'i përgjigjeni nëse ato ndodhin vërtet. Vazhdoj me planin e menaxhimit të rreziqeve. Pasi të identifikoni rreziqet, hapi tjetër në zhvillimin e planit të menaxhimit të rreziqeve është të vlerësohet secili rrezik që e keni identifikuar. Për të vlerësuar rreziqet, ju i bëni dy pyetje. Cila është gjasa që rreziku të ndodh? Pra është pyetja e parë. Për shembull, nëse një panajer ndodh në Mars, gjasa e kohës së keqe dhe fluturimeve të anuluara në atë kohë është e lartë. Pyetja e dytë është sa i madh është ndikimi nëse ndodh ajo gjë.
Për shambull, nëse koha e keqe e pengon ekipin tuaj të shitjes të arri, ndikimin e panajirin tuaj të shitjeve është i konsiderueshëm. Kërkoni nga njerëzit e njëjtë që ju ndihmuan të identifikoni rreziqet që ta vlerësojnë gjasën dhe ndikimin e tyre. Pasi ti vlerësoni të gjitha rreziqet, hapi tjetër është të prioritizoni rreziqet dhe të vendosin se cilat nga to do t'i menaxhoni. Nëse përdorni ndarjen i ulët, i mesëm dhe i lartë, ju mund të vendosni të menaxhoni rreziqet nëse janë të mesëm apo të lartë në gjasë apo në ndikim. Hapi tjetër, në planin e menaxhimit të rreziqeve është të vendosni se si do t'i përgjigjeni secilit rrezik në planin tuaj. Ja disa përgjigje ndaj rrezikeve që mund t'i përdorni. Opsioni më i lehtë është thjesht t'i pranoni pasojat. Kjo është në rregull për rreziqet me gjasë dhe me ndikim të vogël. Një opsion tjetër për rreziqe më pak të konsiderueshme është të përdoren fondet e emergjencës për t'ju adresuar çështjes. Shmangja e rrezikut është një opsion tjetër. Për shembull, ndryshimi i skopit të projektit për ta hequr pjesën e rrezikshme të projektit apo dërgimi i ekipit të shitjes disa ditë më herët. Zbutja apo mitigation e rrezikut do të thonë ndërmarrja e hapave për të zvogëluar pasojat. Për shembull, ju mund të dërgoni kompjuter backup në panajer në rast se disa nga ta nuk punojnë. Bartja e rrezikut thjesht do të thonë t'ja kaloni rrezikun dikujt tjetër, siç bëni për shembull kur e bleni një sigurim. Kur zgjedhni përgjigjet tuaja, siguroni që ato të mos jenë të tepruara. Për shembull, nëse ndikimi i një vonese në orar është tarifa prej 500 eurosh, atëherë nuk ka kuptim që ti shpenzoni 5000 euro për të parandaluar vonesën. Hapi i fundit në planin e menaxhimit të rrezikut është definimi se si do t'i monitoroni rreziqet dhe si do t'i matni përgjigjet. Ju e krijoni një log, pra ditar, të rrezikeve me informacionin për secilin rrezik që planifikoni ta menaxhoni. Ky ditar e përmbledh planin tuaj për rrezikët, pra një përshkrim të rrezikut, ngjarjet apo rrethanat që e shkaktojnë atë, pra që e nisin rrezikun, pasaj përgjigjen që e keni zgjedhur, kush do ta monitoroj rrezikun dhe rezultatin që e pritni nga përgjigja nëse do të duhet ta përdorni. Planin e menaxhimit të rrezikut e krijoni gjatë procesit të planifikimit. Pastaj ato e implementoni kur projekti të jetë në rrugë e sipër. Vazhdojmë me përpilimin e planit të komunikimit. Komunikimi i mirë është vendimtar për suksesin e projektit. Nëse projekti juaj është i madh dhe kompleks, me njerëz që punojnë përreth globit, atëherë komunikimi i mirë është edhe më i rëndësishëm. Gjatë planifikimit, ju e ndërtoni një plan të komunikimit që ju ndihmon ta çoni informacionin e duhur te njerëzit e duhur në mënyrën më efektive të mundshme. Së pari, identifikoni audiencat tuaja, do me thënë kush duhet të di për projektin. Matrica e përgjegjësive është vend i mirë për t'i kërkuar audiencat tuaja. E dyta, definojeni se çka ju nevojitet apo çka duhet të din audiencat tuaja. Aktorët e menaxhmenti zakonisht interesohen më shumëti që projektit i arrijë qëllimet e tij. Gjatë planifikimit, ju e komunikoni planin e projektit që synon ta bëj këtë gjë. Kur projekti të jetë në rrugë e sipër, ju e komunikoni progresin, sa keni harxhuar dhe rezultatet e përgjithshme të projektit. Sponsori i projektit është më ngushtë i lidhur me projektin, kështu që me gjatë do të komunikoni me sponsorin më shpesh dhe mbasi do të përdorni edhe takime të shpeshta ballë për ballë me të. Menaxherët funksional fillimisht kanë nevojë të dinë grupet e aftësive, kur ju nevojiten juve ato dhe gjërat tjera si që janë kufizimet e kostove. Kur njerëzit janë në detyrë, këta menaxher duhen ta dinë se apo shkojnë detyra si pas planit dhe sa kohë do t'jenë njerëzit e tyre në detyra. Antarët e ekipit kanë nevojë ta dinë se çka supozohet të bëjnë dhe idealisht si bën pjesë kjo në pikturën e madhe. Dërsa i kryejnë detyrat, ata kanë nevojë ta dinë se çka ka në rallë për të punuar.
Në fund, pjesa e fundit e planit të komunikimit është se si e shpërndani informacionin të audienca tuaja, do me thënë sa shpesh shkëmbet informacioni, si dërgohet aj dhe formati që e përdorni. Komunikimi ball për ball është i mirë për diskutime të ideve, pra për brainstorming, për të njoftuar me njerëz dhe për të diskutuar tema të ndjeshme. Nëse ekipi juaj është i shpërndar gjeografikisht, atëherë emailat, thirrjet nëpër internet dhe videokonferencat janë të domosdoshme. Dokumentet janë të mira kur keni për t'ju dërguar shumë informacion njerëzve apo kur njerëzve ju nevojitet kohë për të përvetësuar informacionin që e kanë pranuar. Ju e definoni planin tuaj të komunikimit gjatë procesit të planifikimit. Pastaj kur projekti të jetë në rrugë e sipër, ju e implementoni atë plan, ashtu që audienca tuaja t'i marrin informatat që ju nevojiten në mënyrë sa më efikase që është e mundur. Janë një pjesë e planit të menaxhimit të komunikimit. Qëllimi është që ky dokument do ta skicoj se kush duhet të komunikoj me kë dhe sa shpesh gjatë kozgjatjes së këtij projekti. Kërkesat për komunikim bazohen në analizën e intervistave me ekipin dhe sponsorët e projektit. Pra këtu i kemi dy ngjarje. Ngjarja e parë është takimi për status, ku arsyetimi është se të gjithë aktorët ndjehen se është e rëndësishme që të takohen ball për ball kohë pas kohë. Frekuenca është 2 javore, ndërsa rezultati i prindshëm është që proces verbal i takimit ju dërgohet me email të gjithë aktorëve dhe arkivohet në depon e dokumenteve. Gjallja tjetër është raporti i buxhetit, që e ka arsyetimin se me që kostot janë shumë të rëndësishme, atëherë do të krijohet një raport javor i buxhetit për ta përcjellur ecurinë e projektit. Pra frekuenca është javore, ndërsa rezultati i prindshëm është që raportet ju dërgohet me email të gjithë aktorëve. Vazhdojmë me zhvillimin e planit të menaxhimit të cilësisë. Kur e planifikoni një projekt, duhet ta keni parasysh edhe cilësinë që aktorët e duan nga rezultatet e pritshme të projektit apo nga produkti final. Plani i cilësisë zhvillohet për të ndihmuar projektin tuaj që ta plotësojë atë standard të cilësisë. Për një projekt, cilësia përkthehet në plotësimin e kërkesave të klientëve dhe kryerjen e tij me kohë dhe brenda buxhetit. Nëse projekti juaj përfshin rezultate të pritshme apo produkte, atëherë cilësi do të thonë edhe që ato produkte dhe rezultate të pritshme të përputhen me specifikacionet. Plani i menaxhimit të cilësisë përbëhet nga 3 procese. Së pari, identifikoni standardet e cilësisë për rezultatet e pritshme. Për shembull, plani i cilësisë mund të përfshijë tolerancën e pranueshme për dimensionet e produktit final apo numrin e pranueshëm të produkteve me defekt brenda një ngarkese. Bajeni mend se qëllimi është që cilësia të plotësojë standardet që i caktoni. Është e qartë që nuk dëshironi cilësi që është nën standard. Klienti nuk do të jetë i lumtur, mund të kërkoj punë shtesë për t'i ofruar rezultatet e duhura, apo thjesht mund të refuzoj të paguaj. Mirë po, nuk dëshironi as cilësi që është më e lartë se që kërkohet, sepse aspekte tjera të projektit mund të vuajnë, si që është zgjatja orarit apo zgjerimi i kostove. E dyta, definojeni një plan të sigurimit të cilësisë, do me thënë dokumentojeni se si do të demonstroni se janë plotësuar standardet e cilësisë. Për shembull, mund t'i testoni në vend produktet që binë nga linja e prodhimit për të përcaktuar statistikisht numrin e produkteve me defekt në një ngarkesë. Edhe pse nuk është proces i veçantë i cilësisë, ju mund ta planifikoni projektin tuaj për t'i parandaluar defektet në radhë të parë. Për shembull, mund të përcaktoheni për një dizajn më të thjeshtë që e bën më të lehtë prodhimin e produktit dhe kështu e zvoglon numrin e produkteve me defekt që vijnë nga linja e montimit. Në fund, procesi i kontrollit të cilësisë është mënyra se si do ta monitoroni dhe si do ta matni cilësinë e rezultateve tuaja. Inspeksionet i kanë disa emra, si rishikimi, demonstrimi hap pas hapi apo walkthrough dhe auditimi.
Poenta është të kontrolloni apo të matni rezultatet për ta parë se a e plotësojnë standardin që është caktuar. Përmirësimi i vazhdueshëm është pjesë e madhe e menaxhimit të cilësisë. Nëse gjeni probleme të cilësisë, atëherë i analizoni edhe problemet për ta parë se si të parandalohen ato apo të paktën si të zvoglohet frekuenca e tyre. Për shembull, diagramet shkak dhe efekt, pra cause and effect, të njohura edhe si fishbone diagrams, për shkak të pamjes së tyre si eshtat e pershjeve, ndihmojnë të identifikohen faktorët që mund të çojnë në probleme, që në anën tjetër ndihmojnë të gjenden mënyra për t'i parandaluar probleme. Një vegël tjetër është diagrami i Paretos, që tregon se sa defekte janë gjeneruar nga secili shkak. Diagrami i liston shkaqet sipas numrit të defekteve që i gjenerojnë, kështu që së pari mund t'i adresoheni shkaqeve që i prodhojnë shumicën e defekteve. Gjatë procesit të planifikimit, ju i përcaktoni standardet e cilësisë që kërkohen, pastaj si do ta matni cilësinë dhe si do ta përcaktoni se rezultatet e plotësojnë standardin e cilësisë që e keni caktuar. Pasi të niset projekti në rrugë e sipër, ju filloni të monitoroni dhe të matni rezultatet dhe të vlerësoni se a i plotësojnë ato standardet e cilësisë që i keni caktuar më herët. Janë një pjesë e planit të menaxhimit të cilësisë, ku qëllimi projektit është të krijohen sa më shumë elementet të ngrohësve industrial që të jetë e mundur e që nuk kanë defekte. Problemet e kaluara përfshinin butonat të pavendosur mirë dhe vështirësi në testimin e produktit. Kjo është korrigjuar kur është dhënë një specifikacion ekipit testues. Pra metrika e parë është mospërputhja e orarit, ku qëllimi është që të ketë mospërputhje më pak se 5% dhe arsyetimi është se për shkak se dërgesat e produkteve tashmë janë planifikuar me klientët paraprakisht, ata janë të pranueshme shumë pak vonesa të tilla, dhe mënyra si do të bëhet kjo është të përcjellen aktivitetet që mund të shkaktojnë vonesa dhe të përdoren resurse shtesë nëse është e nevojshme që të arrihet deadline apo afati i fundit. Metrika tjetër është densiteti i defektit, pra për pjesët apo për produktet me prioritet të lartë densiteti qëllimi është të jetë 0 defekte për 1000 njësi, për ato me prioritet të mesëm të jetë 2 defekte për 1000 njësi, ndërsa për ato me prioritet të ulët të jetë 5 defekte për 1000 njësi. Arsyetimi është se riparimi i defekteve është jashtëzakonisht i kushtueshëm dhe duhet të kemi sa më shumë produkte të dërguara që të jetë e mundur që në tentimin e parë, pra të mos ketë tentime të dyta e kështu me radhë. Dhe mënyra si do të bëhet kjo është të caktohen aktivitetet të parandalimit të defekteve herët në proces, dhe të monitorohen rezultatet e inspektimeve dhe të rregullohet procesi nëse ka nevojë. Vazhdoj me përpilimin e planit të menaxhimit të ndryshimit. Kërkesat për ndryshime mund të duken të vogla një nga një, por ato ndryshime të vogla shtohen dhe mund të nxjerrin plotësisht nga binarët, orarin dhe buxhetin e projektit tuaj. Ndryshimet janë të pashmangshme, prandaj zgjidhja e vetme është që të menaxhohen ato. Së pari duhet të dini gjërat që doni të kontrolloni, siç janë skopi i projektit, kërkesat apo plani i tërë projektit. Verzionet që i kontrolloni quhen dokumente bazë. Për shembull, nëse e keni një listë të aprovuar të kërkesave për projektin, kjo është baza juaj. Nëse sugjerohen kërkesa të reja, ju mund të përdorni procesin tuaj të menaxhimit të ndryshimeve për të vendosur se a të shtohen apo jo ato kërkesa të reja në planin e projektit. Bajeni mend se ju nuk e përdorni menaxhimin e ndryshimit në verzione draft të dokumenteve. Kur akterët nënshkruajnë në to, atëherë ato shkojnë në menaxhimin e ndryshimeve. Pastaj ju nevojitet një grup që i shqyrton kërkesat për ndryshime dhe vendos se atë do të aprovohen ato apo jo. Ky grup quhet bordi i shqyrtimit të ndryshimeve dhe zakonisht përbëhet nga akterët kryesorë, siç është klienti, menaxherët funksional dhe ullëhecit e ekipeve.
Pastaj duhet ta definoni një proces të menaxhimit të ndryshimeve për ta përdorur kur dikush e kërkon një ndryshim. Ja një shembull i procesit të menaxhimit të ndryshimeve. Hapi i parë është paraqitja e një kërkese për ndryshim. Një formë standardizuar e kërkesës për ndryshim, të cilën e plotësojnë njerëzit, e bën më të lehtë të vlerësohen ndryshimet, sepse secila kërkesë e ka informacionin të cilin duhet ta shqyrtojë bordi i shqyrtimit dhe të marrë vendime. Zakonisht një formë kërkesës për ndryshim përfshin detale për ndryshimin e kërkuar, arsyen për ndryshim, arsyetimin biznesor dhe rezultatet që duhet të provoj. Në hapin e dytë, bordi i shqyrtimit të ndryshimeve i shqyrton kërkesat e paraqitura për ndryshime. Bordi mund të refuzojë kërkesën për ndryshim, apo mund të kërkojë nga paraqitësi të ofrojë më shumë detale, apo të ripunojë dhe të riparaqes kërkesën, apo edhe mund të pranojnë kërkesën për ndryshim. Nëse bordi e pranon kërkesën, ajo kalon në hapin e vlerësimit. Në këtë hap, dikush duhet ta vlerësoj ndikimin e ndryshimit. Si menaxher i projektit, këtë punë mund t'ja caktoni dikujt në ekipin tuaj. Vlerësuesi pastaj i shikon mënyrat e ndryshme për ta trajtuar kërkesën dhe e përcakton ndikimin e secilës alternative. Rezultati i vlerësimit është formulimi i ndikimit të kërkesës për ndryshim, që i përmbledh alternativat dhe ndikimin e tyre. Ai mund të përfshijë edhe një rekomandim se si të vazhdohet tutje. Hapi i katërt është kur formulimi i ndikimit kthehet te bordi i ndryshimeve. Në fakt bordi i shqyrtimeve. Nëse bordi e aprovon formulimin e ndikimit, ju e shtoni kërkesën në planin e projektit. Sidoqoftë të jetë përgjigjja, po apo jo, sigurohuni që ta njoftoni personin që e ka kërkuar ndryshimin. Dhe nëse është e nevojshme, e kryeni edhe hapin e 5 në të cilin i përditësoni, pra i update-ni dokumentet bazë. Për shembull, orari i projektit tuaj mund të ketë nevojë për punë të reja të shtuara, apo afate përfundimtare të shtyra për punë specifike. Në fund, e përcjellni se ku janë kërkesat për ndryshim në procesin tuaj. Ju mund të përdorni një log, pra një ditar të kërkesave, për të regjistruar statusin e kërkesave të paraqitura për ndryshime. Ndërsa kërkesat e kalojnë rrugën e vetë në përhapa, ju e përditësoni logon me ato se kush është duke e mbikëqyrur kërkesën, vlerësimin e ndikimit, statusin aktual dhe në fund ndikimin e gjetur. Ju nuk keni nevojë që ta dërgoni secilën kërkesë për ndryshim në për procesin e menaxhimit të ndryshimeve. Rekomandohet të caktoni një prag, pra nivele, ashtu që udhëhecit e ekipeve të mund të vendosin se çka të bëhet me kërkesa më të vogla. Në fund, është po ashtu ide e mirë që ta keni një proces për ndryshime emergjente që kërkojnë vendim të shpejt nëpërmjet takimeve të bordit të shqyrtimit të kërkesave. Le të flasim pak edhe për planifikimin e menaxhimit të prokurimit. Disa punë janë thjesht tepër të mëdha që t'i kryej vetë kompania juaj. Edhe kur puna nuk është tepër e madhe, thjesht mund të ndodhë që ju nuk e keni ekspertizën apo pajisjet për ta bërë atë punë. Kur kjo ndodhë, ju duhet ta përdorni menaxhimin e prokurimit për ta gjetur një kompani tjetër që do ta bëjë punën për ju. Nëse e gjeni shitësin e duhur, e gjeni llojin e duhur të marrëdhënies dhe siguroheni që qëllimet e kontratës janë arritur, atëherë do ta kryeni punën dhe projekti juaj do të jetë sukses. Planifikimi i menaxhimit të prokurimit është procesi në të cilin i shikoni më përafër nevojat e juaja për të siguruar që vërtet ju duhet ta krijoni një kontratë. Pastaj e gjeni se çfarë lloje të kontratave kanë kuptim për projektin tuaj dhe provoni të definoni të gjitha pjesët e projektit tuaj që do të kontraktohen. Do t'ju duhet që të planifikoni se cilën kontrat individuale veç e veç për punën në projekt dhe të gjeni se si do të menagjoni atë. Kjo do me thënë se duhet të gjeni se qëfar metrika do të duhet të plotësoj ajo që të konsiderohet e sukseshme, si do të gjeni një shitës dhe si do të administroni kontratën pasi të filloj të bëhet puna.